Alo. Beko, që bën? Qa ko treve? Po Arben, e kam të shkit kamion, dikush. Sot e kena gjithë thot. Shoferi? Sot kër kam brinë qytet, a i ka lemru policinë. Aha. Duhet mi a bo një qare të qysh. Pol edhe me tonën, se po mdo këtë qëta dalipit jenë. Dalipit, a? Ja qifësha kopilat e nënës. Qëta vetë jenë. Hajtë së në foli, hajtë se foli unë me tonën e seri si kalë zërë atyve. Hajtë u kry, tonë njerë. Hajtë tonë. Mirë dita. Urnani. Ku a Toni? Toni... Vila Zafa, për ku është Toni? Nuk e di! Qa kjeru, qka uo? Shuri, mas fat mirë kush. Betrin e kan rej e kan bo për e spital. Kush e kan rej? E kan rej, nuk di, e kan rej do. Kush e me t'ka zoti? Erdar, meni, meni djallë. Po du t'na mas rëmysin krejt. Mire, i këti unë e t'rasa benu që nga. Asë një fjallë me kërkon eqë. Po më rëvesh? Valla, i kur. Hajde. Ik shkova. Qabo, tonë, qabo. Lebe, qabo. A ma që telefon? Për qka kja i plaku? Kishka zuar bene e kanë re atë miqën të e Bedrin. Për një me a? Që për thirin telefon. Alo. U Arben. Po, më ka të zërë soni, po. Po, mirë, po, ju që ka një të boj, ju. Qyrë s'ki faj? Po, do një me këshirë për djallë, të një lokal, ta murën kamionin, marra e në miqën, që ka një të boj, ju? Hajde, aj, shodha më ledhi men, hajde, po, për qashë, hajde, mirë. Ma një viski veçatë. A i përfundove, Goni? Kam edhe pa, kolege, për nëse do një mërë një këto që i kam baruar. Jo, i kam dhe disa raporte, po i përfundoj njerë. Më falë. Shtëpinë e ti është cëllmuar një qytetarë. Ashtë ta gjajtoni. Cili ende jetën e shtëpinë e ti? Edhe, qka jeshtë kërkuar? Është pyetur për Toni. Nga kush është pyetur? Këtu është dëshmitari. Ajë nuk i ka një orë. Me gjithë se rëthana të regojnë se ka të bëj me ish grupin e Keles. Duhet në tërmarë diqka para praktikisht para se të ndohë diqka e keqe. Sili një brende e lutëm. Urna! Zotri Ullo.
Faleminderit. Zotri, ne nuk do t'ju mundojmë edhe gjatë. Vetëm se na tregon se a ke njohur dikën nga sulmuesit. Jo. Kur në jetë s'kam pas të keqe meskem. Ama kur hiq. Zotri, rastësisht mos ke dëgjuar duke biseduar atë ndërmjet veti, mos të thirrur me ndonjë emër. Jo. Nuk e kam dëgjuar. Nuk më kujtohet. Po, veturën në të cilën kanë ardhur, ai ke pa veturën? Po. Ka qenë zez. E regjistrimin mos e ke pa? Jo. Unë nuk du me marrë në qafë kërkem. Mirë, faleminderit, zotri. Ne do të mundohemi t'i zbulojmë. Ju për çdo eventualitet, në qoftë se keni ndonjë problem me ta, lajmëroni policinë, jemi të gatshëm t'ju ofrojmë ndihmë. Faleminderit. Dërgojeni një lajm. Faleminderit. Më duket se Toni është liruar me kusht. Duhet të ndërmarrim diçka. Sigurisht edhe plaçkitja e kamionit është bërë nga po të njëjtit njerëz. Çe koincidencë. Sot e kam vrejtur se mu përbalë për shtëpisë time, ku në jetoj. Kishe shtëpina dhe njëri nga ata që e njefte Lakon dhe Jetonin. Toni! Bojnë se lo! Bekimi dhe Arben ishin kontet Alipe. Po, a? Po, edhe kështu që mu imëson të mi hi. A jo të rapin sigur të ta? Ata na presin atje, na më shkojmë. Selo. Oh. Ai se çe po nisur me çani këtu më mirë këtu. Okej. Hajde. Keni kujtu se me dy shuplaka i kalzak, ha? Ja, ma me shuplata. Kena mytë boksa, shkelma. Ma shumë veç me mytë krejt. Edhe ashtu e shtu dek. Njuve peshë se qysh pas ka punu blavija me juve. Se di i valla dalim. Atëherë, hajde bandi.